Të dashur dëgjues dhe shikues, vetë fakti se profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, e lidhi udhëzimin e ummetit me Ehli Bejtin, tregon shumë për vendin e tyre të veçantë në Islam. Në hadithin e Thekalejnit, ai deklaroi dhe tha: "Unë po ju lë 2 amanete të rënda, librin e Allahut dhe Ehli Bejtin tim. Nëse mbaheni fort pas tyre, nuk do të humbni kur pas meje." Ky hadith tregon se Kurani dhe Ehli Bejti janë 2 burime që ecin së bashku në rrugën e udhëzimit, duke ndihmuar besimtarin të kuptojë dhe të zbatojë fen në mënyrën më të drejtë. Historia dëshmon se antarët e Ehli Bejtit, si Imam Aliu, zonja Fatima, Imam Hasani dhe Imam Huseini, nuk u bën të mëdhenj vetëm për shkak të prejardhjes së tyre, por sepse sakrifikuan gjithçka për të mbrojtur të vërtetën, drejtësinë dhe mesazhin autentik të Islamit. Prandaj, vendi i tyre në Islam nuk është thjesht historik, por ai mbetet një burim i përhershëm frymëzimi, diturie dhe udhëzimi për çdo besimtar që kërkon afërsinë me Allahun.